Eduard Gjosef, ligjërues universitar dhe njësi rëthanave politike në Balkani përëndimor, një një intervjus për trasmetuesi publik Amerikan PBS, ka dekleruar se presidenti shteteve të bashkurat Amerikës, Joe Biden, e ka praktisë u për të mbrojtu demokracinë kundur autokracisë në politikën balkanike. Presidenti Biden gjithë ka kuptuar drejtë rajonin. A e ka njësur presidentës me fjallën se ne jemi në një luft midis demokracisë dhe autokracisë. Biden e ka kuptuar drejtë këtër, po administratet ka kapuar plotësisht. Shëmbaj ka trajtuar fëshinit e Serbisi si pas një standarti shumë më të ashpër dhe më të lartë, ka dhekësuar Gjosef. Tu e komentuar mbi ciklin e funit zgjedor në, në Serbi dhe shkelin e numërve demokratike nga partia progresive Serbe. A i ka potencuar se Serbi është duke të shqitur një më shumë drejtë ato kërësis. Teksa presidenti Serb, Aleksandr Vucic, ka vazhduar dominimi mirë skene në politike Serbe si pas mundelit instaluar nga komunisti i Ungaris. Presidenti Vucic është një autokratik klasik. A është duke u përpikur të vendosë kontrol të plotë në, në mbulesën e demokracisë. Dhe kjo është pikërisht ajo që ne kemi parë në zgjedhjet e fundit. Kjo është ajo që nisi demokracia jo liberale. Mësuesi Vujesh është Viktor Orban, ka nënvizuar profesor i amerikan, ndërsa ka shtuar se kjo i përshtatet vetëm Rusisë. Perspektiva demokracisë në Serbi është ende e pasigurt. Gjithashtu mbetet e paqartë se Serbia do të ndjej politika të favorshme ndaj stabilitetit rajonal. Serbia gjatë gjithë historisë ka marshuar sipas një daulle e krejtësisht të ndryshme nga i e Perëndimi, duke rreshtuar veten në krahun e Rusisë dhe Kinës.